tragjike. Vdes në moshën 46 vjeç aktoria e famshme u shfaq në më shumë se 130 episode të telenovelës së njohur. Aktoria irlandeze Melanie Clark Pullen, e njohur më së shumti në rolin e saj në EastEnders, ka vdekur në moshën 46 vjeç. Ajo ishte diagnostikuar me kancer dhe sëmundje e saj mori jetën. Në rolin e Mary Flair, ajo u shfaq në më shumë se 130 episode të telenovelës BBC në vitin 1997-1999. Ajo u shfaq gjithashtu edhe në televizionet të ndryshme dhe në Big Bow Wow, ku shkëlqeu me rolet e saj.